garë për kush ka bërë më shumë mëkate dhe kush ka bërë më pak. Do me thëmë, ja u arestua beqja jonë, po gërdeci, nesër kur arestohet, po të bëhet në një... Edi Rama para 3 ditësh, Edi Rama fix para 2 ditësh në takim me mjekët, tha pikërisht një gjetë në gjashme të këti lojë. Sali Berisha andej thot që e urdhëron Spaku, Edi Rama tha godet në mënyrë selektive, në kuptimin godet vetëm nga ne. E të gjove besë nga të mjekët. Kështu që kjo është histori koti për mua, edhe që ne kemi fryrë 3 vjetë gjithë të janë bajtur emisione, janë bajtur lajme, unë gjithmonë e kam thënë, ti e di bindin time, dhe ashtu do më thënë që këta të gjithë, pa dalim, gjyre, partije, gjatësie, 2 metra, 1 metra e 50, të shëndosh, të hov, kush ka vjedhur, do paraqitet. Është tjetër çështje sa durim kemi ne, që kjo do ndodhë shpejt, do ndodhë pas një viti, pas 2 vjetët, ajo është komplet tjetër çështje. Por, ky është një proces historik që nuk ka më kthim mbrapa. Ky është që e kanë bërë gjithë vendet e tjera dhe ky është një proces historik që nuk ka më kthim mbrapa. E ka bërë SBA-ja në vitet 80 me mafkin, e ka bërë Italia po në fillim të viteve, fund të viteve 80, në fillim të viteve 90, e ka bërë Maqedonia me Gruevskin, e ka bërë Rumania, e ka bërë Bullgaria, e ka bërë Kroacia 2 herë ka arrestuar kryeministrin që i futi në B. Dhe nuk ka asnjë shans të mos ndodhte edhe te ne, sepse është fundi i gjithë kësaj historie. Okej, dhe një pyetje të fundit për Alketën, që ta lëmë të lirë. Alketa, duket sikur shtohet goxha fatura e beqajt përpara drejtësisë, kemi sterilizimin nga ana tjetër dhe çështjen e fundit. Çfarë ndodh me të në raport me drejtësinë? Kishte një mas detyrim paraqitje, tashmë kanë përshtypjen mund mbetet edhe në arrest në Burg apo jo? Atëherë Gjoj, po në fakt janë dy dosje timore të cilat janë pra në zhvillim nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion, sterilizime që siç e kemi raportuar edhe më parë, vetëm zoti Beqaj, kanë disa persona të tjerë në fakt detyrim paraqitje, por vetëm zoti Beqaj, i cili është zyrtari më i lartë në këtë dosje, është lënë në masën e sigurisë detyrim paraqitje nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion, ndërkohë që biznesmeni dhe irë zëvendës, ministri i Shëndetësisë Klodian Riepa dhe Ilir Rapa janë në masën e arrestit në Burg, vetëm dy persona sa i përket kësaj dosje. Është një dosje në të cilën ka dyshime që zoti Beqaj ka kryer shpërdorim detyre në dhënien e koncesionit rreth $100 milionë sa i përket pra koncesionit të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale, ku zoti Beqaj në bashkëpunim me persona të tjerë pa ka kryer pikërisht të këtë, po themi, ka shpërdoruar detyrën lidhur me këtë çështje. Bëhet fjalë për disa abuzime që janë disa episode pra që janë konstatuar nga ana e prokurisë së posaçme antikorrupsion, dhe ne më parë kemi raportuar Xhoi në fakt që zoti Beqaj është marrë për orë të tëra në pyetje nga ana e prokurisë së posaçme antikorrupsion dhe ka qenë vetë personi i cili ka kërkuar nga ana Spaku që të zgjerojnë hetimet edhe më tej për këtë dosje, duke thënë në një farë mënyrë që të shtrenë hetimet deri te zokët zonja Ogerta Manastirliu, ish ministra e Shëndetësisë, e cila sot mban edhe detyrën si ministre e Arsimit edhe Sportit. Për këtë dosje zoti Beqaj është ende në masën detyrim paraqitje, pasi pritet një përfundim i hetimeve. Duhet të thënë pra që hetimet për këtë çështje janë deri diku drejt fundit dhe pritet përfundimi i këtyre hetimeve për të parë nëse do të ketë një shtrëngim masë për këtë dosje për zotin Beqaj, ndërkohë që sa i përket fondeve me pra abuzimet me fondeve të Saspakut, një dosje që ka nisur vetëm përpara disa muajsh nga ana e prokurisë posaçme antikorrupsion dhe që çoi po themi në arrestimin e menjëhershëm të zotit Beqaj, për këtë dosje pritet të ketë edhe presim edhe komunikimin nga ana e prokurisë posaçme për të parë nëse ka një mas arrest në Burg apo një mas arrest në shtëpi për zotin Beqaj. Pra duhet parë po themi më tej nga ana tjetër Xhoi, dua të theksoj këtu që ne do ditën e sotme patëm në fakt një takim me kryeun e Saspakut Altin Dumalin, një takim i cili na u komunikuar edhe ditën e djeshme, ndërkohë që pasi doli edhe lajmi i arrestimit të zotit Beqaj, ka një shtyrje të këtij takimi për shkak se kryeu i Spakut ka, po themi, angazhime të tjera. Në fakt donim ta pyesim zotin Dumani, do të kishte një takim me gazetarët dhe Dumanit dhe shtyrë apo jo? Po, si që dihet, Gjoj, ka takime periodike, i fundit në fakt ka qënë me datë 4 janar, janë takime të cilat mbajnë po thuaj se njëherë në 6 muaj, apo ndoshta edhe njëherë në 4 muaj me zotin Altin Dumani, por me sa duket, ditën e sot me pikërish, kur ndodhe dhe arestimi i zotit Ilir Beqaj, zotit Dumani, pra, ka të tjera angazhime dhe për këtë arsye ka shtyr, po themi, takime në një tjetër datë që do të komunikohet, po themi, në vijim. Faleminderit, Alketa, ndërkohë, lidhemi edhe pak me avokatin Arbër Hoxhaj, që do të na shpjegojë diçka më tepër në aspektin ligjor. Arbër, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit, përshëndetje, ju përshëndetje.
U përnis me pyetje procedurale, kemi një arrestim të menjershëm, në nënkupton kjo që ai është i prirur të shkojë drejt masës së arrestit në burg, apo mund të ketë një ndryshim të masës nga gjykata kur ai dal përpara trupës. Të paktën nga informacionet paprake është caktuar masa e sigurimit në mungesë me kërkesë të prokurorisë së posaçme dhe gjykata e posaçme pasi ka marrë kohën e mjaftueshme ligjore ka vendosur pranimin e kërkesës së prokurorisë dhe për zotin Beqaj dhe dy bashkëpunëtorët e tij është caktuar masa e sigurimit arrest në burg në mungesë. Masa e cila është ekzekutuar mungesin e sotëm dhe sipas në 248 kodit procedurës penale për anëra 3 ditëve nga momenti i ekzekutimit të masës së sigurimit, do të dalë për para gjykatës për të verifikuar kushtet dhe nevojat të sigurimit. Dhe në pas është gjykata ajo që vendos vazhdimin e masës sigurimit arrest në burg, apo zvendësimin e saj me një masë më të lehtë, siç mund të jetë arresti në shtëpi apo detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore. Pra kjo është pak a shumë panorama që do të ndodhë apo pritet të ndodhë brenda 3 ditëve. Mund të vendosë ditën e parë, të dytën apo të tretën, por kjo pak rëndësi ka për fatin e çështjes. Në këto kushte, unë nuk besoj se do të ketë të paktën nga praktika e deri tanishme, nuk besoj që do të ketë një zvendësim të masës së sigurimit pas 3 ditëve para se të dalë, kur të dalë për para gjykatës, duke qenë se nuk ka ndryshuar asnjë gjë. Të paktën kjo është praktika e gjykatës së posaçme, përveç se në rastet kur kemi të bëjmë me një gjendje shëndetësore tepër të rënduar të personin dhe të cilit është caktuar masa e sigurimit, pra të personin në tim, por që nuk besoj se do tjetë ky rasti. Avokat, pa bërë parashikusin fakti që Spaku lëvizi me bindje për të kërkuar e një masë të arestit me burë, kërkon një, tregon një vendosmëri, ose bindje nga ana tjetër, se do më të në paktën për prokurorët që Beqaj është i fajshëm të çështje? Masa e sigurimit, jo domosdoshmërisht lidhet me të gjithë faktorin, le ta them, të provave dhe të personit. Ai lidhet së tepërmi, të paktën nga praktika, lidhet së tepërmi me qasjen personale që kanë prokurorët e çështjes. Pra, domosdoshmërisht se mund të ishte me masë sigurimi detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe mund deklarosh i pafajshëm dhe inversi. Pra, domosdoshmërisht se jemi me masë sigurimi arrest në burg dhe duhet deklarohesh i fajshëm. Pra, kjo është një qasje që ka prokurorët e çështjes në raport me personin ndaj të cilit zhvillohen hetime dhe në raport me të gjithë sjelljen e këtij personi, pra nëse ky person ka dashur që të largohet jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe i ka qenë në vëzhgim dhe me shumë mundësi mund të ketë qenë në vëzhgim, patjetër që mund të lindën e nevojshme që për shkak se mos t'i largohet për gjithësisë penale, mund të caktohet një masë sigurimi siç është ajo e arrestit në burg. Pra kodi procedurës penale parashikon 3 arsye alternative ose kumulative për të caktuar një masë sigurimi arrest në burg. Mos t'i largohesh për gjithësisë penale, mos kryesh një vepër penale po aq të rëndë ose më të rëndë, ose mos të prishësh provat ose vërtetësinë e tyre. Rasti i tretë nuk ekziston sepse provat janë pothuajse të rësisht kresore dhe s'ka çfarë prish. Rasti dytë, pa tjetër që nuk ka se çfarë të kryej një vepër penale, po aq të rëndë ose më të rëndë, se nuk mban me një funksion politik apo publik. Dhe rasti parë, pa tjetër që mund tjetë determinant, pra nëse ka pasur një tentativë për të larguar jashtë teritorit të Republikës së Shqipërisë, kjo mund të ketë shtyrë prokurorët të çështjes, zonja Kaçkini dhe drejtuesin e prokurorisë posaçme, zotin Tumani, që ti kënë kërkuar gjykatës së posaçme, pra kjo mund tjetë një nga shkaqet për të caktuar masën e sigurimit arrest në burg.